Në Gjirokastër, u përkujtua 5 maj, dita e dëshmorve, ku në kuadër të saj janë zhvilluar edhe homazhet pranvarezave të dëshmorve. Zyrtarë të pushtetit vendor, veteranë dhe të afërm të dëshmorëve të Adheut kryen homazhe dhe vendosën kurora me lule në varrezat e dëshmorëve në nderim të 5 majit, ditës që përkujton të rënët në luftën antifashiste nacional çlirimtare. Maji është ditë e rëndësishme, ku ne përulemi me respekt dhe mirënjohje për gjithë ata burra, gra, djemë, vajza, për më shumë se 400 të rënë në bashkinë e Gjirokastrës, të cilët nuk kursin asgjë për lirinë Adheut. Ishte gjaku i tyre që bëri të mundur shtimin e vendit tonë, e Shqipërisë, krah fitimtarve. Krah sa aleancës fitimtarve sot, aleancës NATO-s. Dhe shumë shpejt është detyra jonë që ta bëjmë vendin Shqipërinë pjesë të bashkimit evropian. Në ditin moment, se po diskutonim edhe me përfaqësuese të tjerë, me prefektin, me kryetarin e qarkut, ne është një moment të reflektimi për gjithë ne, për gjithë këto përvarezat, për lapidarët, për gjithë këto memoriale të të rënëve, të cilët duhet kënë më shumë për kujdesje, si nga pushteti qendror, ashtu edhe nga pushteti lokal. Edhe një lavdi të rënëve i paruar kujtimi tyre. Patëm një moment reflektimi sot, dhe jo vetëm sot, Këshilli i Qarkut ka qenë gjithmonë në një përpjekje për të përmirësuar edhe mirëmbajtur simbolet e luftës dhe do të vazhdoj të jetë një përpjekje të vazhdueshme për të mirëmbajtur gjitha simbolet e luftës, lapidaret, varezat, për të përkujdesur, për të ndriçuar dhe çdo nevojë tjetër që ato mund të kenë. Gëzuar lavdi dëshmorëve, gëzuar 5 maj. 5 maj është një ditë shumë e rëndësishme për popullin shqiptar. Në përgjithësi popujt kanë nga një ditë ose disa ditë që i kanë pika referimit të rëndësishme. Për popullin shqiptar, 5 maj është dita e ndërgjegjes kombëtare. Kanë kaluar afërsisht 85-86 vjetë që nga 5 maj i vitit 1924 dhe ju e shikoni që kjo është një fest e freskët, është një fest që ndiqet në mënyrë masive nga njerëzit. Njeriu shqiptare do këtë fest. Arsyetimi sepse 5 maj është një ditë e ndërgjegjes kombëtare ka të bëjë me faktin që 5 maj është gjithmonë një ftesë, është një apel, është një thirrje për ndërgjegje kombëtare, për liri, për demokraci, për një jetë më të mirë. Dhe me këtë rast më duhet t'ju them të gjithë familjeve të dëshmorëve, të gjithë shoqatave të veteranëve dhe të familjeve të dëshmorëve, kujtimin i dëshmorëve të Adheut do të mbetet i përjetshëm dhe i lavdishëm. Nuk harrohet kjo ditë, 5 maj, ku ne përkujtojmë dëshmorët tanë që dhanë jetën në luftën për çlirimin e Adheut nga pushtimi i huaj. Kjo datë është shumë e rëndësishme për shqiptarët, pasi pikërisht në 5 maj kujtohen dhe nderohen trimat që luftuan për Shqipërinë e lirë. Bota e qytetëruar, shoqëritë e rritura përmes vlerave, ku janë kultivuar parime themelore në ecurinë e brezave, me së tjerash e kanë mësuar komen të kthejë rregullisht kokën pas e të shohë rrugën e përshkruar, të di nga vjen, të kujtojë të respektojë historinë e të parëve dhe të mësojë prej asaj kohe se ku do të shkojë. Është kjo arsyeja që po thuaj gjithë shtetet e kombet kanë një ditë në vit që përkujtojnë heronjt, dëshmorët të rënët në betejë për Adheun dhe kombin.